që ndodhi sot ne patëm një sistem, kaluam dje një vendim të Këshillit Bashkiak, Bashkisë Tiranës, mbi mënyrën se si hidhet shorti për të marrë shtëpinë. Dhe sot patëm një shembull konkret ku të 19 familjet që morën pjesë në short e panë që ishte në mënyrë transparente, u filmua, disa prej jush zgjodhën që ishte fëmia që merrte goglën, që askush mos thot pse mëra në këtë kat ose në këtë këndë, por t'ia lëm realisht një sistemi jo me të njohur, jo me miq, jo me shkesë, por realisht një sistemi rastësor në mënyrën se si ne ndahemi në këtë shtëpi. Dhe fakti që funksionoi perfekt në Vaqarr nuk ka asnjë arsye pse mos funksionoi perfekt edhe në kombinat edhe tek Pesmaj. Dhe së fundi do sigurohemi që lidhja me infrastrukturë ti bëj këto lagje të ndihen po aq moderne sa dhe zonat më të preferuara të Tiranës ku kemi vënë dorë së fundi dhe ku realisht ndihet një herë ndryshimi dhe një rritje e vlerës pronës. Ndaj dhe miq, në finale dua që t'ju falenderoj gjithëve. Duhet një fshat për të rritur një fëmijë. Thon, duhet një komunitet i madh për të ndërtuar një fshat. Dhe duan forca të panumër të energjish për të bashkuar në një projekt siç është ai projekti i rindërtimit. Mbaj mend kryeministrin në ditët e para kur sigurisht vëmendja ishte te kërkim shpëtimi, po ishte ajo shpreha e tij që thoshte lypja ndoshta e ka faqen e zezë, po nuk lë pa gjë. Dhe lypja nuk kuptonte kdo ndërkombëtar, kombëtar, njerëz që jetojnë në Shqipëri, ata që jetojnë jashtë, komunitetin e biznesit, komunitetet fetare, komunitetet organizatave qeveritare. Ne sapo u kthyem me Edin për para pak ditësh nga Roma, edhe në bisedë me disa prej miqve atje po na thoshin kanë kaluar 40 vjet nga tërmeti i potencës dhe akoma nuk kanë mbaruar një pjesë mirë e procesit strehimit. Kanë kaluar 12 vjet nga Aquila. Aquila ka qenë atëre mblidhej gështata, mblidheshin vendet më të pasura të botës në Aquila. E megjithatë, një përqindje e madhe e rindërtimit në Aquila s'ka mbaruar akoma. Në Amatrice, që ishte tërmeti i fundit i madh në Itali, kanë kaluar 5 vjet. U bë vetëm një menca e fshatit nga Stefano Boeri, po dhe ai proces me shumë peripecie, me gjykata, me çuditëra që burokracia ndonjëherë i prodhon. Kjo nuk është për të thënë kurse si apo për të keq situar që ne, kryeministri, qeveria kanë bërë gjëra që s'janë bërë as në Itali. Është thjesht për të treguar që ku ka vullnet, e ku ka përkushtim, ku ka një dorë shtrirë, e ku ka zemra që bëhen bashk, mund ndodhin gjëra të mrekullueshme. Që ju falenderoj të gjithëve nga zemra, jam krenar për secilin për jush, disa që kontribuan masivisht si fundjavë ndryshe, disa tjerë që kontribuan thjesht duke qenë të duruar dhe duke pritur që ky proces të shkojë deri në fund. Edhe shpresoj që me dyert e hapura sot, janë hapur dhe shumë dyer zemrash për gjithë ata që ndoshta sot po mendojnë se si do përfshihen në një proces që ende ka rrugë për të bërë, siç është procesi i ndërtimit, apo dhe procesi i mikpritjes së këtyre familjeve të reja në gjirin e këtyre lagjeve të Tiranës sonë të madhe. Shumë faleminderit dhe t'i gëzojmë të gjithë shtëpitë reja. Më thonë që duhet presë këtu se kemi një familje? Po, shumë faleminderit zotë kryetar për fjalimin dhe të gjitha. Ftoj tani zonjën pranvera ima, një nga familjet përfituese. Me pranverën dhe tre ëngjëjt e saj të mrekullueshëm sa u takuam, po jam shumë kurios të dëgjoj ajo çka ka për të thënë. Mirëseherë. Mirëmbrëma të gjithëve. Jam kam shumë emocione të them të drejtë. Gjithë kemi emocione. Shuhem pranvera ima. Jam e divorcuar për shumë vite, jetoj në fshatin Lajm. Falenderoj kryeministrin, Erjonin, Arber Hajdarin, Gentin, të gjithëve. Ju falenderoj të gjithëve. Jam shumë e lumtur për sot që fëmijët e mi do jetojnë në këtë lagje kaq të bukur siç e keni ndërtuar ju. Shumë faleminderit të gjithëve. Mirë, ne të katër do ulemi, të pesë do ulemi, edhe apo do presim këtu? Jo, nuk ulem. Mirë, ulemi ne. Faleminderit. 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 Tani ftoj zotin kryeministër, zotin Edi Rama për fjalën e tij.